A ti këtu në Kosovë re? Po tash jam këtu, jam vendos këtu, banesën e kam këtu. Gjendja që Ah, është, shkaj ka so, gjendja që është, këta mendojnë që jashtë është ma mirë, po A deshti nusja mu këty me qef? o, me gjithë, me gjithë qef. Seriozisht? Përshëndetje, Përshëndetje. ju jeni? Murat Latifi, Murat nga je? jam për fshatit Kodiq, komuna e Prishtinës. Unë sot e kam një pyetje shumë shumë të mirë. E kam sa mërgimtarët janë të kthy në Kosovë me jetu, apo krejt po dojnë me shku e me lanë vetë këtë vend. Sa s'unë thom kur gjanë, se se di, po besoj që shumë kanë më kthye, sikur unë për veti për Se ti shembull. je kthy? Mas 39 vjetë, kthehen atje jetoj tash këtu, Ua, mas 39 vjetë je kthy për cilin shtet? pe i një gjëgjë, Amerikës. Okej, për Amerikës. Po, edhe- Çka të ka ba më kthy në Kosovë? Ka bo se unë këtu jam rrit, këtu është vendlindja ime, këtu janë njerëzit e mi. Me fëmijë, me grua, me ketin i kthy. Jam kthye me gruan, fëmijët jo, fëmijët janë atje. Fëmijët janë Po, atje. fëmijët janë Sa atje. shkon mi vizitu fëmijët? Thëm drejtën, shkoj në çdo vit. A ti këtu në Kosovë re? Po tash jam këtu, jam vendos këtu, banesën e kam këtu. Seriozisht? Po. Edhe Oh, ja pa zemrën. E, për këta që ka dalin, gjendja që ah, është, shkaj ka so, gjendja që është, këta mendojnë që jashtë është ma mirë, po Por këta që ka dalin mendojnë që është ma mirë, po nuk ka ma mirë. Nuk është ma Gjendja mirë. ekonomike është ma mirë, mos kuptohemi Cilin vit keq. ke dalë për Kosovës? Kam dalë me 23 dhjetor të 85-ës. Në 85 mi largu. Po, Çka po. të ka ba mu largu? Me fëmijë, me Shikjo. grua keni shku? Jo vetën, kam Okej. qenë vetën atëherë. Që kjo, gjendja ekonomike. Pa E tash punësia, ma. është ndryshe gjendja ekonomike, statusi. Nuk jam hala informuam A sa kishe dash fëmijë ato mu kthy në Kosovë? Sa fëmijë ki? Dë, A kishe dash fëmijë ato mu kthy në Kosovë? që tash që gjendja jo. Jo. Papunësi e madhe jo. Gjos, Ti merr pensionin e Amerikës? po. Ah, ja, pensionera ko dalin në pensioner Për që ata jam kthye për me jetue. për me jetu, edhe një me jetë. njerëz të mirë, E po vërtet. njerëz, por unë isha që është... Po familja ato që është pretën kur je kthy, ke po, thonë me që jam. gjithë qef ata, Seriozisht? Me gjithë qef ata. A ka ndru musafir tash? Si e kthy ket apo ka pas ma shumë respekt kur shkojshëm vesh pushime? Atëherë ma shumë. A Ma shumë, a? Pse tash nuk jo thirrin ma? Tash po a? kanë kohë shumë. Janë harxhititet, Tash po kanë kohë, tash po kanë kohë shumë. po thua. Jo. Çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë atyre prindve që kanë fëmijë, edhe fëmijët e tyre po dojnë ose synojnë për një vizë pune në perëndim? Një gjë, për kushte ekonomike, për jetë, është mirë me dalë, me po, por besoni që del, mos të harrojnë vendin e vetë. Pasunia më e madhe është këto. A duhet prind mi nal fëmijët mos me dal apo mi lan me shku e tani mi marrë edhe prind? Dëgjo, për mi lëshu me shku e me pa jeta që shoq jashtë, se është ëndra e tyne këto. Po. Po nuk është bash që mendojnë. Unë vetë kam menduar që atje është parajsi, po s'pate fat, po s'pate men, s'u mbaj shkurqon. Se sa për një jetë në mesatare dhe këtu mund e bësh. Nusën e kitë Kosovës? Po. A deshti nusja mu kthy me qef? O, A të drejt? me gjithë qef. Seriozisht? Apo s'ka dash nusja? Se Jo. do njëni më ka thonë një ditë, tha, unë e desha mu kthy, tha nusja serdh, tha, e lash Jo. nusën, tha edhe i. Ajo ka insistu ma tepër. Seriozisht? E tash a pi bjen në men që kunatat s'me thirrin? Apo thot e vërtet na kanë dash për interes? Unë po e tham se ti më shtine mu kthye tash. Mbas ma, ap ju thirrin që tash ta ma shumë No. kur jeni kanë Më, atje. kur jemi kon atje, ma rrallë thirrshin, se ish jeta atje është e ngarkuar me ma tepër. Po. S'kije shumë kohë si kur këtu, atje nuk sheh njerëz rrugës kështu. Po, a, Është punë, është jetë e punës. okej. Është Edhe në Gjermani thëshin s'ka njerëz që shto, po kesh njerëz alo ma shumë. Dëgjo, jo si këtu. Vëllaj ma shumë. Atje është jeta e punës, mëngjesi, mas dite, ma kur mbarojsh punën, je në shtëpi, lodhën, pushojsh me familje edhe s'ki kohë këtu mu në rrugë. Valla, unë jam kon, unë jam kon 5 vende të Gjermanisë, 5 qytete. 5 qytete ka pas njerëz ma shumë se këto, bile pleq kum pa ma pak. Pleq ata pensionerët, ne, jo po jo rini nuk shen rrugëve qështu. Halo, halo, gel, gel. Qështu. Rini nuk shen rrugëve qështu. Po thua, vallahi, e veç, këto ma shumë po shen njeri pleq. Po pleq pensioner, unë unë jam vetë pensioner. Se Kosovës kena m'ja lon emrin e pensionerave? Jo, jo, mos janë, no. Mos janë ndrru emni Kosovës. Po që e vajte po, do të m'ja ndrru, Jo. ti po vjen penzion e Gjerma Amerikës, tjetri vjen me penzion Gjermanisë, pensionerat e Kosovës, Jo. ku më shoqnu me ty? Jo, nuk hupni, no, neve i nderojmë, i respektojmë për një ulje, një bisedë. A merr penzion të Kosovës ti? Jo, Seriozisht? Hallall kof. edhe se pranoj me marrë. A se pranon? E çfarë mendimi ki për atë që pe marrin edhe të Kosovës edhe diasporës? Ajo është mendimi i çdo kujna, po unë për vete se kisha pranuar. Ah, që ta hike fol me ven. Se s'kam, falë për që më, s'po du me, s'kam nevoj. Bravo. Për një penzion, Bravo, të se 100, çifti 100 qatë me që pi marrin dy penzia, s'pi o rritet të pleqve këto? S'më thëmë kur gjë për E ata. vërtet, se këto do të një rrit penzia s'pa kom jo ba 400 euro. Mm, Nuk është... Me ta nuk bote është- me ka po, kejt. Nuk është, nuk, nuk është ajo me imja, por shteti i Kosovës është shtet fillestar. Jo, fillestar Den- po. po. Po të një 30 vjet gati Je. i banëm. Ato që ka mi mendojnë ato gjëna, ka tjetër kush kush përgjigjet. Ty e trujt Po, Zoti. Faleminderit. Ty e trujt Zoti, faleminderit edhe të urojna që të kalosh edhe këtë jetën tane, qysh është mas mirti në Kosovën e mas luftës të knaq. A ke bo shok këto? A, janë gjeneratës time rrallë, s'po i shoh. Po, okej. Je Po, jartë Prishtinë? Po, po, Jartë, pi cilët vend? pe Koliqit. Pi Koliqit. A ke shku në Koliq, apo të folin të Koliqit ma shumë që tash që je kthy, apo t'ikin, atë të thërshin kur je kanë që jashe veç në pushime. Kallzo drejt, Pushime ma, ma shumë. Ai te pa që taj po t'ikin, po thënë ik se kjo kthy pi Amerikës, S'ka s'ke që pi ti ti, kurgjo. s'ka kurgjo. Da zemrën, truj zoti. E jo të dashur meq, rreni me neve, sepse gjanat e mira i sjellin veç na. Realiteti i mërgimtarëve është ky. Duani dhe respektoni ashtu qysh janë njerëzit. Mos ja kqyrni kuletën, po kqyrni jav zemrën edhe kqyrni jav jetën. Jo të dashur miq, rreni me neve sepse e bukura ka një emër, ai emër i nana. Kosova Info.